لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن خير الكتاب كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار ثم أما بعد راسش أردبوغ دش برهي سونت إن شاء الله دو تيت بس يوش تيابا جلسش وعليكم السلام أمور موني بولي ما دور كيش دوني إيش سات فرسيت أرشت أبرام تاف فوندت në muj, edhe këna pas të rezervum për pyetje, përgjigje. Po para se me fillu vetëm ne, nëse mundu me theni rumbullaksim krejt shkurt, me gjithse dhe rumbullaksim kishte me zgjat, me tregu se qka kena spjeku, qka jena mundu së bashku me mësu dere më javën e kalume, në deset e së premte, pra e këna pas komentimin e haditheve gjithësisht të librit të Teuhidit, kitabu Teuhid të Sahihul Bukhariut, i cili libër gjithësisht nëse do një mund të thejme edhe kapitull, ka qenë kapitull i fundit në librën e përmbledhjeve të haditheve të vërteta të Imam Bukhariut, ku këna thonë se ky libër, pra libri përmbledhje haditheve, gojthenim të Muhammedi a.s. nga ana e Imam Bukhariut është libri i dytë i shajt i muslimanve, është libri i dytë i vlefshëm me njëherë pas Kur'anit të madhruar. Ose, edhe ndryshje në shpre, nuk ka shkrujt dora e njeriut libër më të mirë se Bukhariu qka ka shku këtë libër. As nuk do del ma vonë, vetë fakti se është libri më i dobishëm, do thotë nuk ka me dal libër më dobishëm, sepse i paraqet gojthënjat edhe veprat e Muhamedit alayhisalam, që është burimi i dytë i fesë, diçka që është e pandashme prej Kur'anit. Nuk guxon njeriu besimtar me thonë na mjafton neve Kur'ani. Nuk të mjafton Kur'ani. Të kishte me mjaftu Allah si kishte shpall edhe hadithet, se edhe hadithet janë shpallje. U ma jenë të ku anil heva, inu hua illa wahjun juha, a i nuk flet prej hamendjes, prej epshit, prej qefit vet, por krejteve që ka flet, është e shpallur, pra edhe hadithet janë shpallje, kuptuat qëllimi është që ka flet në lidhje me fe për dispozitat fetare, ato jënë krejt shpallur, a qofshin ajete, qofshin hadithet, ato jënë krejt shpallje. E, këtë hizmet fes e ka pa për mbledhin, e këtyre haditheve ka bë Imam Buhariu, rahimahullah, edhe në këtë libër të ti, e ka bë të udhës që kapitullën e fundit, me e emërtu kapitulli të uhidit, gjithësisht një shmërisë Allahu subhanu të ala, në krijim, një shmëria, pra vetëm Allahu në ka kriju, vetëm Allahu në furnizon, jem prone vetëm Allahut, vetëm Allahu në kontrolon, rjedhimisht nga krejt këto vetit të Allahu subhanu të ala, në nënkuptohet se vetëm ai meriton për adhurim. Sepse kushdo që të jetë, ose çka do që të jetë, që adhurohet përveç Allahut, ai nuk meriton adhurim, sepse as nuk na ka kriju, as nuk na furnizon, as nuk na mbikëqyr, as nuk jem pronë ti. Ska me çka e meriton adhurimin. Këtë thirje, ose me thonë këtë fjallët e tauhidit, la ilaha illallah, e cila fjalë e përfundum me hadithin e fundit në këtë libër, ku na tregon të se ka vlerë të madhe, dhe dietarë thojnë për shkak të kësaj fjalë Allah ka kriju qiej e tokë, për shkak të kësaj fjalë, pra fjalës la ilaha illallah, Allah ka dërgu pejgamber dhe ka zbrit libra. Edhe kuptohet që çdo pejgamber, pa dallim, pa përjashtim, kanë thirrë në këtë fjalë, edhe kanë thirrë që njerëzit, alaikum salam, të jetoj konform me kuptimin e kësaj fjale. Edhe me në fillim i ka cek hadithet se siç Muhammed Aslam ka thirë në këtë fjale, 23 vjetë resht pa ndërprerje, pa pushim.
Edhe ka cek hadithën e fundit, kur e ka dërgu Muadh ibn Jebelin në Jemen, edhe ka tregu, e uvalu ma jeduhum, en jeshedu en la ilahe illallah wa enne Muhammeden Resulullah. Së pari që ka tretë për në tevhid, me dëshmu me deklaru se nuk ka të adhuruar me merit përveç Allahot, dhe se Muhammed a.s.m. është i dërguar dhe robi i ti. Edhe pastaj vazhdojnë edhe hadith e tjera, të cilat paka shumë, na i tregojnë edhe na i spjegojnë vetit edhe cilësit, atributet Allahot azze o gjelë, të cilat psehin na nuk mundemi me e kuptu. Duke fillu për çka është folë shumë, ka pas, kanë dalë disa djetarë prej frigës se mos po hynë në gabim, edhe kanë rënë një gabim të tërë matë madhë, kanë fillu ose me ispjegu vetit e Allahut. Ashtu qysh ja u ka marë mendja atyre, ose kanë fillu me i dredhu, me undru kuptimin e vetive të Allahut subhanu wa ta'ala. A tek ne, të ehli sunë e vëtë gjema, qëka është parim? Parim është edhe regullë shumë i rëndësishëm, sepse është ka të bëjme, nuk është fikë, ka të bëjme akide, me besim. Është regullë i artë, cilë nuk duhet të harojmë, se në Allahun e përshkrujmë, ashtu Allah qysh e ka përshkru vehte në vetë në Kur'an, edhe qysh e ka përshkru Muhammed s.a.s. me ahdithë sahihat, vërtetë. Nuk ka burim tret, nuk ka. Nuk duzon absolut, të duhet shumë me kujdes me folë për atributet për cilësit Allah të zëvëgjë. Lej se ke mithli hi shejkun, nuk është si Allah, asgjë nuk është si Allah. Po vë se mi unë besirë. Njerë po thot, asgjë nuk i përnjën Allah, edhe e kundër ta, as Allah, as kujt nuk i përnjën. Ski gjyshe përshkru, nuk e dinë. Edhe pastaj po thot se Allah ndëgjon edhe Allahu she. Çka do thot se askush nuk ndëgjon siç ndëgjon Allahu, askush nuk she siç she Allahu azze ve xhe. E këto gjëra është vanu pak, jo vanu në thojza me thon, po ka marr hapësirë për këto gjëra në këtë libër të Imam Buhariut, e sidomos disa e keni pa disa ndoshta 15 a më tepër kapituj të fundit. Në librën të uhidit, e ka dhona të mundin e vetë, Imam Buhariu duke i cek argumentet se Kurani është fjallë Allahot, Kurani nuk është i kryum, qka ja kanë mvesh, kanë buë qpifjën da Imam Buhariu, se Imam Buhariu kinë se ka thonë, Kurani është i kryum, kella vë hasha. Pro kjo ishte prafërsisht, një përmledhe nëse mundin me thonë, krejt i shkurë, pra Imam Buhariu fillimisht flet për rëndësin e tevhidit, pastaj tregon se Muhammed s.a.s. si ka punu dhe si i ka thirë sahabet shokët e vetë në këtë tevhid, edhe pastaj fillon me i tregu cilësit Allahot azze o gjelë, të cilat janë të përsosura, sepse edhe vetë Allah është i përsosur. Pra, qka e cekëm edhe ajetin, Allah u shë, po me shqim të përsosur. O te wekkel, ale le azizi rahim, mbështetu tek madhështori plot fuqishmi, el aziz, rahim, edhe i mështë gjithë mëshirëshmi. El ledhi, i cili, jerake, hine te kum, i cili ty të shë, edhe natën e ersir, kur të ngritesh me falë në mas natës. Edhe ti edhe tjertë, nuk e përzinë Allah. O te kalë lubeke, fisa gjidin, po dhe kur shkonin sejzde, edhe në ersir është, po dhe mësë me kone ersir, në drit, kur shkonin me mija vetë për një herë, një gjemot shkonin sejzde, a mund shme diti kur cili është? Në nuk mundu me diti. Allah e din po thot, edhe kur shkonin ju kur rotulloni, kur lëshoni në sejzde, e din Allah ose kur cili është. Në shka nuk mundu me diti. Halo ma tepër, një shumë ma plastike e tregojnë djetarët, se thot Allahu, mas parë për e marim oqeanin. Oqeanin ka ujë shumë. Me kilometrë është trashësia e ujit. Po është nër ujë qka ka? Zalë. Zalë i imë. Jo në kokra shumë dvoglat të zalë. Para me ndo të ashtë, so kokra munën me pas zalë. Nër ujë të oqeanit.
edhe sa murët me konë trashësia zalit tash, nuk është vetëm një shtres e holë, na vetëm jo një grusht, po krejt pak mesit, na përzir me nërë kokrat. Por milë mos të flasë, mendojmë që s'ka kokra, po edhe milë i ka kokra, edhe pse na duken ato se no, edhe ato jenë kokra, na duket tabela së është e rafsht, po me marë me mikroskop, na duken si ka bjeshka ty. E thot, Allahut nuk i përzihet asë një kokër me kokërën tjetër, tash kokër, po thëmë po, duhet me paramendu se kokra krejt dvogja. Asë njëna me tjetër nuk i përzihet Allahut, e përmbi zol është tresa e zolit, përmbi zol është uji, përmbi uji valjt, ersir, shipo bjen, nat, pra shipo bjen, vransira. Ai kur është vrant edhe ditën gati po ta bën ersir. Po para mendo tash edhe natën. Vransira nuk duket, asnjë hyll nuk po duket. Si thonë te na e shtin gishtin syt ton edhe nuk e sheh. Edhe Allahu të poshtë i cili qëndron përmbi ash, qysh i takon lart madhrisë ti ashtu qëndron përmbi ash Allahu. Ku shtat vende në Kur'an thotë se Allahu qëndron përmbi ash. Ku kanë argumente njerëzit më fol, jo s'dim se s'bën. Euzu billah. Allah po dhëtë, unë e qëndroj përmbi ashtë, ti po delë, po njeri po delë, po dhëtë, jo nuk qëndroj përmbi ashtë. A ka logikë? Allah thotë, e përmen dorën e vetë, me pësu të tanë, të dy durët se, fillim, muslimant kanë qenë të varëfër, edhe janë mundu me i nënqnu, që i futët, bëni Israjtë muslimant, baginat pasur e ju të varëfër, edhe nuk kanë thonë drejt për zetë ju e një të varëfër, po Allah e ka dorën e shtrëngu unë. Se Allah s'po jep juve. Allah thotë se të dy durët e mi janë të hapura. S'ka na tregonë se Allah i ka dy durë, të dy e të janë të djathta. Nuk guxojmë na tash me marë, me krahasu, me diçka, me ndoni dorë, kella vë hasha. Këtu ndalemi. Pse po thejmë se i ka dy durë? Pse Allah po thëtë për vete? Që ashtë na guxojmë me mohu? Po shkojnë e përkthejnë fuqia, thojnë. Ka e more vesh që po thot durë, po donë me thonë fuqi. Ka e more vesh? Kjo atali kjo feja? A kjo enigmatik? Po me ndonë diçka tjetër? Muhammed A.S. po në thotë diçka tjetër. Njeri ju ma elokfen ka qenë Muhammed A.S. histori kretë njerëzimit. I zili ka ditë dë gjitha dialektet e gjuhës arabe. Ka qenë orator shumë i madhë. Jo orator, se orator, ma mirë me përdur e lëkëfend. Orator fletë shumë filozofor, me orët fletë kur gjusë mërbësh, kur gjënë nuk tregon. Muhammed A.S. pa ka fol, po shumë precis, shumë qartë ka fol. Ka ditë, a e ka ditë edhe fjallën dorë, po se ka përdor fjallën fuqi, se ka përdor fjallën fuqi, ka përdor fjallën dorë, do thot po mendon përdor. E këto gjana i spjegon edhe në atregon bindjen falohatshme të ehli sunetit, ku hyn edhe imam Ebu Hanifja, rahimahullah. Kur e kanë pyt Ebu Hanifën, ku qëndron Allahu, mener ju ka përgjigj, er Rahmanu ala li arshis te va. Ajeti 5, surë Taha. E dyta e ka dhonë edhe një përgjigje të logjikshme. Imam Ebu Hanifja. Thotë, kur të bëni dua shuplakat, a e drejtoni ka qeli, a ka toka, thotë ka qeli, pra ka qeli, se Allah në altë është. Kështu e ka dhonë përgjigje Ebu Hanifja. Edhe pas taj ka thonë, një fjallë shumë të madhe. Thotë, Ibn Tejmija se, nuk ka pas shumë dorëshkrime, shumë vepra nuk kalon pas vetes Ebu Hanifja, fiqhul ekber dhe fiqhul askar. Fiqhul ekber është akidja, fiku i madh është akidja, fiku i vogël janë dispozitat për ibadete. Edhe thot, men kale, amentu enna Allah steva alel arsh, kush thot besoj se Allah qëndron për mbi arsh, jo e mbi zotron arshin, jo istevla, po isteva, qëndron për mbi arsh, por, lakin ma edri ejnel arsh fisema e mfil ardh, por nuk e di ku është arsh, anësila tokë, qatë keferk. Ka thune bëhive, ka po kufër.
Fjala Ebu Hanifës, rahimahullah. Kjo ka qenë akidja e ti, e pastër ka qenë. Qysh ka qenë e krejt, imamve të mdhej, djetarët të mdhej, të gjeneratave të para. Pra, edhe kjo, këto gjana, imam Buhariu i spjegon edhe na i sqaron, po, këndon Allah me uzu e uzon, kënd e hum nuk ka kush e uzon. Na e lusim Allah që me na përforcu neve në akide të pastër, në akide në besim të pejgamberve, edhe gjithë besimtarve të sinqert edhe të devotshëm, cilë nuk kanë ndërhy, nuk kanë bo komente, nuk ja u kanë ndru kuptimin e fjalëve të Allahut Azza wa Jall, edhe fjalët të pejgamberve të Allahut Azza wa Jall. Nuk do thot se kur ju ka përgjigj, kur ja kanë parashtru, pyetjen imam Malikut, i cili kena tregu shumë herë, ka qenë duke majt ligjirat, edhe ka ndërhy e ka pyet, qysh që ndrën Allah për mbi arsh, qysh, po do në me marrë veshaj qysh, edhe, pas një pauze krejt shkurt, ju ka përgjigj imam Maliku, el istivahu, ma alumun, kejfi jetuhu me gjuhulun, imanun bihi wajibun, sualu anhu bidatun. Edhe të ka thonë qitë në jashtë për zonë këta. Qëndrimi Allahot për mbi jashtë, është i njoftun, me bindje duhet me pranu, se ka shumë argumente, në 7 vende Allahu përmend në Kur'an, ka shumë hadithe, si qëndron, nuk e dim është e panjohur, me besu se Allah qëndron është vajib, për mbi jashtë është vajib, pra farz, me bo pyetje se është bidat. Edhe, djetarë, qka thonë, si kurse, djetarë i Guneimani, Allah e rujtë, nuk do të thotë se nuk e ka si, e ka si, po, neve edhe me në u tregu, nuk e kuptojmë na. Nuk kem instrumente që është me e kuptu na. Po e mërë një veshë do. Si kurse shembu, nuk mund na me spjegu si, me lasjet, po ajo është dimenzion paralel. Me emër të Allahut, me lasje tash jonë këtu prezent, se shpërndon me lasje dhe kërkojnë vende ku njerëzit i mësojnë fjallët e Allahut edhe zbresin i hapin krahëror të vetë, me lasjet, u enzilu sekine, zbret qetësia Allahut, bojnë dua dhe istikfar për atak cilët janë prezent me lasjet. Pro me lasjet që tu janë, parale me neve, po së mund më na me i pa, së mund më marrë veshna. Edhe me na tregu neve, se si qëndron pra Allah mbi ash, nuk mund më marrë veshna. Se është tjetër dimenzion, për neve është e pakapshme. Pakapshme. Sigur se e pakapshme, kush mundet shembull, rryma elektrike, një prej karakteristikave ti është 50 Hz. Qka do të thotë se atë 220 voltshin e arrin 5 maksimumin, amplituda 50 herë mbranda një sekunde. Lëvizet i durën 50 herë mbranda një sekunde, në smuna. Po, valët elektromagnetike me gigahertz, miliarda hertz, atër do të thot, e arinat amplitudën me miliarda herë mbranda një sekunde. Hajtë që të në krymë qëtash. Miliarda herë, diska po lëviz, mbranda një sekunde. Jo, sa qëllim shëtë zytë, ma shpetë. Miliarda herë. Së pëmë hinë krysë, po të hinë krysë. Asë kjo nuk hinë krysë. Po na e marim, se mina u atana. Ndëgjum edhe u bindim u nënështru. Na para prakisht e dim se inne hajre lë kitabi kelamullah. Ose asë dhaka lë kitabi kelamullah. Libri ma i vërtet, fjallët madë vërteta, janë fjallët e Allah të azotin. Edhe i dërguari i ti, i cili kur në jetën e vetë, edhe në talje nuk ka gënyur. Edhe kur është talë, nuk ka gënyur. Tash, a ka mundësi që një Kur'an i tillë, me përdor një fjallë, e me pas për qëllim një tjetër kuptim, edhe i dërguari i Allah të Muhammed s.a.s. me thonë, me përdor një fjallë, e me pas për qëllim tjetër kuptim. A ka logikë jo? Nuk ka logikë.
Pra këto gjëna në këtë libër edhe disa tjera i ka spjegu edhe i ka sqaru mënyrë shumë të argumentume Imam Bukhariu, inshallah Allah e shpërblen me xhenetin Firdaus, çka mbaz ëndrave të cilat i kam pa xhansat e tij, bi idhnillah se është prej xhenetit. Edhe inshallah Allah edhe neve na bën të jemi të zbashku në xhenetin Allahut me të dërguar, me siddiqin, me shuhada edhe me salihin, me njerëz të mirë. Tash në sekondën e pyetjes diçka urdhë. Po urdhënoj e të ndërë të mirë, veç të i pëtë, po. Po urdhënoj lirisht. Namazin pa za me gjemat. A ka të kënë ardhisa për në sërëm që zë nuk bëndë dhe këmë gjemat e pas imam? Ja, nuk ka. Për kundë razi ka argumente që dhe me këmë. Vetëm, Ebu Hanifi, rahimahullah, si argument e merë hadithin, innema gju ilel imamu li u temë me behë. Me të vërtet, imami, do të është për qëllim, imami në namaz, jo imami u dhec, halifja, po imami, ai cili e u fa namazin, qitet që të pasohet. Edhe menjer pas vazhdimit, edhe këtu tash, e merë vetëm këtu, me këtë hadith, me këtë pjesë të hadith, në vërtet, mundon me e argumentu këto. Edhe ndalë nuk e citojnë matutje hadithin. Edhe thojnë pra, apo shetë që ka pëthot për kanë sasem, duhet me u pasu imami. A i kënon për neve, Kur'an. E mirë, këtu ka shumë, po du me thonë, jo që une, këllë e hasha, po djetarë tjerë pas taj, shumë lehtë kjo tezë bjenë. Imami po e lezën edhe të hiatin, atë në mos lezën as të hiat? Imami po thotë, Subhani Rabbi el Adhim në ruku, atë në mos thejmë as Subhani Rabbi el Adhim, as Subhani Rabbi el Ala mos thejmë? Ku e more se kjo mjafton që imami me lezën e këtë jetërën? Jo. Ku është pra qëllimi hadithit? Qëllimi hadithit është në atregon, qëllimi i imamit në vërtet, në atregon në vazhdim të hadithit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Wa idha kebbere, fe kebbiru. Kur të merë tekbir filestar, edhe ju merë në tekbir filestar. Wa idha reka, fe rekau, këtë vavin edhe fën e kena spjegu disa herë. E dini se qka do të qërë kuptimi. Menëherë pas ti, nuk bon as paralel me ato, një të nku me ato, me imamin, po menëherë fe, menëherë pas ti. Pra, qka du thot, del njeni e u dheqë, qka u dheqë? Jo këndimin, letëzimin e Kur'anit, pare u dheqë se kur me shku në ruku, kur me ungrit prej rukus, fillim e shkur me marrë të këbir, kur me dhonë selam, që kjo është imamit. Jo, që letëzimin, për kundra zi, ka thunë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, hadithe sahiha, thuja se krejt e transmitun këtë hadith, autentik është mutevatir, La salate, limen, lem jekra bi fatihatil kitab. Nuk ka namaz, a i cili nuk e ledzon fatiha. Hadithi shumë i qarë. Bile, bile, shkojnë shumë djetarë, thonë se edhe për pazo s'ka diskutim, po edhe kur është me zo, thot duhet me lezu fatihan, duke më përshet në këtë hadith. Po na inshallah marim atë mesatarën, se Ebu Hanifja thot, kur falet me gjumo, ledzonën vetëm imami, gjemati nuk ledzonë dash me zonë, dash pazo, nuk ledzonë fati anë iqë. E kundër të eksaj, imam Maliku edhe, vërtet, imam Shafia edhe imam Ahmed ibn Hanbeli thonë, me zonë pazo duhet me ledzu. Pra i pari, me zonë pazo zbën me ledzu. Të dyti, me zonë pazo duhet me ledzu. Imam Maliku, kur është me zonë, nuk ledzojmë, Kur është pazu, lexojmë. Inshallah na cito e kena marrë. Megjithse, mbas haditheve nga Abdullah ibn Mesudi, në fillim, edhe Buhariës, fillim ka qenë obligativ, edhe kur ka qenë pazu, po ma vonë është ndrukjo. Allahu Teala alem. Pra nuk ka argument, absolut nuk ka argument, se nuk bën me lexu. Për kundrazi ka se duhet me lexu. Urdhë. Bon e halal, mos të harojmë, sot një mazak shamit, e dini, po ndrojë të ura, mazak shamit të është dirësi. Edhe,
e bon njën një pyjtë e ta, në qo se njëri e shë familjën dhe në ushtë të kontaftë, për shumë. Por fjalla, djali, qika, nona, baba, vlau, mua, fati, uja. Nona, pa. Po, për shumë, është ma gjitarë. Qa me bon atë njëri, me të mba tekstë, dhe të Allah thënë, ma vlau, përsa e te kaj të vetë te e vetë. Allah, në mundë si, po. Tu këtu zorësh, zorësh më përgjith këtu, po, po, jo, për t'i rërë s'ka, po, nuk e mundësi qysh me intervenu edhe qysh me përmirësu këto, vetëm se me davet, edhe nëse nuk bën, do tëtë me fjallë të mira, me fjallë të buta, me sëqarime, nëse nuk bëjmë punë, nuk din me sëqaru, nuk mundësh, nuk i aftësi, ndoni fletushk, ndoni liber, ndoni ligjirat, ndoni CD, ose takime ndoni hoq, kryesore me po, edhe dua, paralish me këto dhe dua me bu. Edhe dua me bu. Nëse të bëm punë, atër duhet më distancu. Duhet më distancu. Jo për magji, për diçka haloma, vetëm për falë që ka këshyrë. Ebu Bekri, radiallahu anë, këna thonë, mas Muhammed a.s. në umet, ka qenë djetëtori ma ima. Se shpesh paracitet se për dje ka pas tjerë që kanë ditë, ama e ka pas imanin ma të fortë. Jo edhe për dje ka qenë ma djetëtori. E këna të regu me argumente, kur është dëshmu se ka qenë djetëtori ma ima të për kritë sahabeve, Ebu Bekri. Edhe kë ka pas një shërptor, i cili, në baktin, gjonë e ka që me këllot edhe ka këtë, kur ka këtë e ka mjerë, ka pitë omën. Një natë, po gjithë ka pytë, prej ka të omënin. Ose ndonjerë ka ble, ose ndonjerë ka ble, edhe e ka dhënë të omënin. Një natë ka fillu, disa gërësëmi ka pi, ka haru me pytë, Ebu Bekri. Op, e ka ndërprej, ka thonë, ka e more të omënin, e thotë shumë interesantë. Unë në gjahiljet, kur që jëmë konë musliman, kom këqyrë, kom qitë falë. Edhe një unë që ka i kom qitë falë atëherë, s'mi padlonë paret. Sot mi dha paret, me që ato pare, e bleva tomrin të cilin ti po e pinë. E u dhu billa, e lenë ato menet del jashtë edhe shtin gishtin, se tash nuk po dinaj, disua gërqon ka pi. Mirë po, mendja, logika e Bubekrit se ata tomrin orë përzi me krejtë. Edhe vazhdimisht e ka fut gishtin, dhe rësua e ka qëpras, krejt. Barkun, ka mirë, kur gjës ka mu? Me ato pare me bile, e u dhe bile. E, së tash mërëve dhe. Kjo tash magji është hala ma e rëndë. Po, pa tjetër du të distancuar. Pa marë parasysh kush është, si kush se a i dijet, a i mëkati ma i ma cilë është? Shirku. E kam pyet pejgamberin sa selam. Esmaja radiallahu anha, motra e Aishës, po se ka pas prej nonës. Edhe nonën e ka mushrike që është me usjell për çka thotë edhe Allah në Kur'an, sillesh në mënyrën shumë korrekte. Qysh i takon fëmijës me usjell me prindin e vet. Mirë po, je i pandëgjueshëm në çështje fetare. Kështu me mujtë me gjithë një farë mundusi, po vazhdimish se na dhimët, na qysh e këshyrim, nuk e këshyrim na këta njerëz me urejtim, pa marë parasysh cili njeri është, nuk e këshyrim me urejtje, po me dhim shuri. Pejgamberi sa selam kështu na ka mësu neve, me na u dhimët. Jo qka përsërit edhe, ndo këtë dërse në kalumë, aha, qka ju bënëm këtyne, qka ju bënëm, kishe na ju bënëm, me tërmetë. Ty asë pa tutësha, ty ti me la që u bona, thu se ti je në hanë, ty së po të prek e këta poshtë, a dhe ma fort me u bo këtyne. Po dhe ti e që to, ty ke fundi pjesë për gjithësis edhe ti ki. Nuk po thomë se uzim është ndorë tonë, ajo dinë se uzim është ndorë të Allahot. Por a e ki dhunë mundin ti, a e ki kry atë pjesë të obligimit cila ty pëtakon, me qka ty Allah të kanë garku, a e shkarku ti me atë prea sojnë.
Kjo është pyetja. Ese, nëse ne shkarkohemi prej asaj me cka ne ka ngarku Allahu, edhe bojmë do, inshallah, pasaj uzim është do të Allahut. Allahu te ala ale. Po dhe po, është shumë rrezik është kjo. Shumë rrezik është kjo. Për, inshallah, Allah i ndihmon. Roste, për shembull, mund të kanë zemra të klimit, të kaldimit kur është imam me zonë, për shembull, namazën e akshamit. Mhm. Është me dëgju, dy rekate të para dhe mos pak më tani. Po. Mirë, po nëse del një imam, mund kanë hoxha, edhe del imami, edhe e vrenti ato disa herë, për shembull, si vazhdon ai të so dit namaz, që nuk pak nën Kur'an mirë. Stash, a lejohet me morësit mendimin tjetër edhe me thnue? Jo, këtu ndron dispozita. Tash është puna, a nuk po aknon Kur'an përgjithësi mirë, pra duke e fut edhe Fatihan, a Fatihan e lexon mirë, nëse surë tjera nuk e lexon mirë. Nëse nuk e lexon Fatihan mirë, atëherë ti cilin mendim dush mëre, nuk ka namaz aty. Nuk bën më fal mas ti. Nuk cili mendim qoftë nuk ndihmon, nuk ta shpëton namazin. S'ka namaz aty. Nëse është e Fatiha, nuk bën më fal mas ti. Shkurt, që ka me bo për shamën, të smunësh me dita vjen, hujë gjatë zvjen. Po të kur të shaj, po del prej safit, ti prej gjematit. Ti smunë. Qërë smunësh? Që ka me bo për shamën, më falë namazin vetëm. Po të, vetëm. Po të po falën për shamën, plët, për shamën falën, nisë 200 vetë, që të janë, nuk ka gjemë, qërë shme thonë, gjemot, ti këto që tash e merë, e shpëton të vetëm. Ti e shpëton namazin tonë për ata 200 vetë, le të mendojnë edhe ata. Dhe të pysin, se mos të lurë me dalë ato. Dhe ka thonë, e kom të regu sëherë rastin, e qëfar përgjizje për epe i bënu themini, rahimehullah. Për ajë cili ledzon mirë, po në ngutët në namaz, a e merë krahasim, rastin e muadh i bënë Gjebelit, radiallahu anë, i cili shumë gjatë ka falë një natë jatsin, se ka pasë prej i ka falë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, pas taj ka shku, vendbanimin e vetë ju ka bo imam atyune. Dyer e ka falë. Kuptohet, njerëf është farz, herën e dytë është na file për ato.